that you run. Too much fuss, too much stress, why is the fun? We want peace and unity, so why a gun? So many cloudy days, we need more sun. Samo jenim bidu na emisioni ti do 361 Zone Lije në të pëllji pjesë parë dhe emisioni Zone Lije Live me klanet e vinishën si shdo të prende ritransmitimi nesër paradite me klan pas nesër në pas dite me klan Kosova me ne zonë dhe në studio dhja ju e preferua energjike. Me ne sonë dhe në studio Sofi, asistendja ime Sofi që vishet me të zeza Sofi Albionde. A i qumi tjetër simpatik e gra në pjatë Sofis quet DJ Qeri dhe është tashmi ndërkomtarizuar i papar DJ Qeri, poponamin dhe klapet më trendi Tiranës. Me ne sonë dhe në studio miq të antëm dhe i të tegu Brunesi. A dhe shumë të tjerë. E me në vështani. A dhe ishtë publiku i këno studios. E, me jetë o më ko. Unë do fëtoj në studio i personaj. Para se të shofim për stofim. Po do doja t'i kërkoja një gjë. Të thjesht. Ora në këtë moment i po flasim. Është 21.2 minuta. Dhe kërkoja publikut që të dilte jashtë nga kjo studio për vetëm 25 minuta se unë do të fëtoj një personaj me cilën duhet të ri vetëm për vetëm. Ajo ka kohë që s'del në emision e intervista televizive, del në një emision ku ajo ka një rol të caktuar, po nuk para del në emision e ku pyetet dhe ku përgjigjet. Dhe kështu dhe duhet të ria vetëm për vetëm me ato. Jo rëkojnë ndjesë, po do dini të shkonit e kafja, goca të pi një kafe ose i qaj, që unë të pi një figaro ose i kafe, si doni. Dhe pas 25 minutash, animatorët e mi do vinë t'ju marrin t'ju sjellin në studio, d'akord? Falenderoj, mirë kuptimin, mund dini pa muzikë, po, pa zhurmë. Po shpejt e shpejt, ju lutem. Personazhi do vi tani në studio, nuk ka qef që... Unë nuk kam qef që të ketë njerëz të rreth rrotull. Bravo. Leti jo bë një kontrol me kamera, ka mos e kam bëndo një fshe urazi brënda? Ta dim të jemi sigur që jemi. E përveç operatorve të mi që jemi dëtëruar të imbajmë tu, se s'kemi kamera këshu automatike që të gjirojnë vetë. Leti jo bë një këshu, bë një gjiro e throtull, ka njerës? Jo, nuk kam mas njerës. Po, jo, kam serosisht, mund të qosh pak një operator me kamera në su, bërret mbrapa këtyre, mbrapa shkallve, se mund t'jetë fshe urazi atje dhe... Se nuk kam që e fare, të lutem, le duket pisliku, s'ka problem, le duket pisliku, s'ka problem. E më sërit e unë, le dio, ka bëj planën dhe i shifën, mos ka në një gjëmë. Bravo. Ja, se që është një hije që kaloj atje, mos është djalli? A ka njëri, le dio, apo jo? Jo, nuk kam asë njëri qaj. Kete këto operatorin tjetër këtu pas shkallëve që kënë allonë, se më ka bëj vetëm planin në ndej, po kete i tjetër këtu. Që, ati... Nuk ka, nuk ka mas një rritë. Êshtë e sigur, të është zbazu, zbazu studio? E sigur, po. Jemi gati? S'kisha qëtë kësha njerës të rëthodu, dhe isha vetë me atë në studio. Sofi, duhet mos këtë zhurma t'im brapa tëni. Duhet largohen atë kafshet. I shajrë pasere, i them kafsh, nga dashuria e kam, bërë... Ska libje, bëj zhurë. A, Sofi? Ajo ka ardhur. Ftojnë studio tunën. Bring the action. When you hear this in the club, you're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. When we up, when we down, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club.
They watching us. They watching us. They watching us. Everybody in the club. All eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh we oh we oh we oh. We saying oh we oh we oh we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh we oh. Tu na çkemi zërat, pëlqeu kjo mizansen që bëra, jo që gjithë, jo që gjithë. Pëlqeu shumë, faleminderit, po të doja shumë që të arsyetosh këtë para publiku që ishte një iniciativë jote. Jo, tim jashtë. Sepse unë se kam as pak problem të jem në prezent këtij publiku, se ky është publiku që më ka suportuar nga fillimet e mia dhe ta këtu, ta këtë vinte unë. Pavarësi edhe këta të një gjithë publiku shqiptar. Jo, jo, jo. Tani u bëra xheloz që janë fansa tu, janë publiku jot. Jo, vetëm. S'ka gjë që si dajm publikun, se kam problem që ta dajm publikun. Unë asë vend dyshim, ja e them hapur që në fakt kjo ishte një ide ime, se do të isha vetëm me ty. Më bezdisin këta. Po mos e thuaj para kamera. Po do të thësh. Gjithsesi faleminderit shumë që më ftove. Pas shumë tentimeve që të më kesh në emision, mendoj që ishte e arsyeshme ta gjej hapësirën për televizionin për cilin kontribuojmë të dytë në një farë forme. Sepse ti je edhe X faktor tashmë. Pastaj edhe në një farë forme jemi edhe kolegë, ëh. Kush kë e sfidon sonte, Çani, unë ty apo ti mua? Po pse mi kolegë zemë, ti je gazetare? Jo, unë nuk jam gazetare, jam gazetare diplomuar, kam studiu shkenca komunikimit në Greqi, kam diplomuar në shkencat komunikimit, me gjithate unë nuk jam e orientuar në atë profesion, ti e di këtë mi. Në di shumë. Kështu që në atë drejtim, mos ke frikë, nuk ke konkurencje shumë e madhë, respekt shumë të madhë për ti. Po ti s'kështë e ma mali farë për mua? Nuk ishte ma shumë madhe, po pak edhe u mërzita, po thashë, okej, unë jam njeri me një zemër shumë të madhe dhe njeri ju... Po ti, Otura, po ti... Ti di ti falë gabimet, edhe unë ty sonë të kështu publikisht ti kanë falë gjitha gabimet edhe mëkate që ke bë kundër meje. Unë e pranoj që jam mëkatar me ty zemër, të kojë dhe unë ndjeshë. Tani ndjeshë më mirë të pak. Pa tjetër që po. Po të pak në ti e di sa viti ke i skarë dhe unë apë? Se di sa u bënë. Sa u bënë? Ti duhet të adish më mirë. Që nga 2006 të merë? Wa. 7 vjetë. Ka munguar shumë, duket. E disa duket, duket nga aeroplani, duket nga shikimi jytë, të regojnë gjithë qka. A di të emocionuar që jam? Po, duket, edhe unë pak jam, vrejet ajo. Vërtet? Po. Evo, pasë e meritot të përqafoj, meritot të përqafoj. Hajt, po përqafoj me dhe njerë. Dhe njerë, dhe njerë. Kjo është për të jeqë emocionet. Jo, mua, vërtet më shema shumë malë, se ku mendoj që nga 2006, që nga... Sa ka, ka, sa ka, ka, 7 vjetë, 7 vjetë, 2006, 2013, 2013, sa e bjen? 7 vjetë, është merë, ku e mendoj. E hoqë stresin, s'kam pas tunë në studio. Jemë mirë. Ja të pu dhe jere fajtë. E tura, zemër, tani me që jemi bashkë, besoj se do më përgjithelësh pak, apo jo? Unë të kërkova ndjesë, për gjithë më kate që këmë. Unë të thash, unë t'i falja gabimet edhe që nga kjo moment të sharua jo histori e vjetër. Nga që më ke gjanë? Nga kjo moment, vazhdoj të kem gjanë. Me doja themi njerës dhe që histori jërës, njerës të një keshë kuptuar dhe thonë se mos doshtë unë kam tentuar të përdhunoj edhe që më ke marinatë. Jo, jo, aspa, njerës të din kushit tjarë janë gjanë, s'ka nevoj që ta... Ta themi, ta arsyetojmë këta. Do ta themi pëse unë, se cili shgatimi që kam bërë. Se mund të ketë dikush një dyshim t'il që ti mund të përdhunosh dikë? Njerëzit nga do njerë, qasë i shko në mëndja, du t'i shpegojmë gjerët. Varet edhe gjithmonë qka ju servon publiku, sepse publiku e thith, e absorbon atë që mediat e shesin, këte e diti më smire. Kjo është fix, është e sakt. O tuna, me që jemi barzëmra, të lutem do më përgëdhelesh pak, do i thuash pak Ledio se kamera më të kuqe, Ledio, the best of, please. Ledio, the best of, please. Se mirë qërtë. Mirë sotë në studio, Floriana Garo, Burdushi, Eri Cili, Myftar Cubi, Ema dhe Jona, David Erdi dhe Davina Dauti, Gert Fera, Julian Deda, Meada Saliasi, Irgen Qela dhe Gent Bejko. Si përshëndesë Amerikanët për shumë kur nuk i njefë? Me një haj të shtirë, rëkëshu. Haj! Te di, Shefikati, ishte kënaqë me Floriana, apo jo? Pa, pa, shumë. Mamaja juaj. Si pajtohesh me Florianën pas një sheri? Duke e dashuruar shumë. Sa shansë që këtë e di. A është vërtet që kjo Floriana Garo, ju e kanë daluar dalit me femrat tjera, qote për i kafe? Jo, është zgjedhja ime, nuk ka lidhje fare me Florianën këtë. Ted, qëfar do të thoni tani në këto momente Florianët, me siguri po në shikon në ekran? Të dua shumë. Na punoj me 4 elemente, me zjarin, ujin, ajrin, edhe dheun. Valet elektromagnetike, fizike dhe hynë e trurin njeriun dhe i sfaqen
shumë smundje, parashikime, parafturime, ndëgjon zona dhe është në këtë negativ nuk mund të njef as babën, nanën, familjen, as kënd. Keni dështuar ndonjëherë me pacientët tuaj? Po, është shumë pak të ndralla. Njeriu me fjalë mund ta shërosh edhe me fjalë mund ta sëmurësh. Çdo që shpirt nesh të shliroj shumë më tepër. Si komunikon ti me djallin? Ata janë botën e tillë që neve na shohin, po njerëzit nuk i shohin. Po tani këtu me ne, për shumë, janë këtu në këtë studio? Kenen dy, vesaj për zuna, isha atje mas perdev. Mas ja futko. Po, e vërtet, kure e shof që është në brenda trupin njerin, e sfidojme ato forcat me lutje. A duhet besojnë vërtet që kjo djalli është ka që keq? Njerëzit nuk ka qef t'i shet i lumë. A bëni shpesh pakt me djallin, për të shëruar njerëz dhe pushtuar për ti? Po. A malkoni shpesh njëtën tuaj me shprejen vafsh në djallë? Nuk ka nevoj. Po nëse përmen një familjar shumë shpesh djallin, a i do t'ju vinë në shtëpi dhe të t'i visitoj shumë shpesh. Kam dhe një pytje, a mos t'jeni djalli vet? A, sa bullë, prava e patu me mamar! Thuaj se Edira Maçili ka shpesh dhe në ditën e fundit, se Ilir Meta do ik nga Berisha dhe do shkojnë në koalicionin e PS-s. Ka një vit e ca që ka pushuar çdo kritik dhe çdo sulm për Ilir Metën. Pra pret shumë që ai të vi. Doktori do të nxjerrë një grup të rinj surprizë për fushatën elektorale si kandidat për deputet në zonat sigurta dhe të cilëve do të besoj fushatën. Ka shumë pak kohë dhe në një farë mënyre është një nga shanset e humbura të fushatës Partisë Demokratike këtë zgjedhje. A ju ka ndodhur në jetën tuaj të hani her pas here shpretka të gjalla? Asnjëherë. E ke pirë gjakun i shoqes statet ngushtë Olta Gixhari? Nuk u bë motra neve. A, si bëtët motra? Drejt e shoqe. A këthon ta bësh kur ajo është me ato? Jo. A është pjata jote e preferuar bisteka al sangue? A la Fiorentina al sangue. Kë pjesë të trupit tënd do dohet hiqe qafe? Apendicitin. Përveç erësirës, Arian, unë kam shumë frik nga... Nga marimanga, spiders. Pjala e pisë që përdor më tepër unë i jetë është... Shit! Shdo me të në shit? Mut. Mut, po dako. Mira jave në pak, po të gjithë ju që mund të kishë i të humbër, po. Nuk e di pse sot s'kam shumë qeft të madh për dëgjuar muzikë, nga që s'kam njerëz që të jemi qetësi me tunë, nuk mundem. Tunë arrimi në broma zemër. Veshja jote sot është ekscepcional, do të thoshte në frëngjish dikush, po është komplet e veçantë, është një bluzë që unë se kisha parë ndonjëherë. Falenderoj jashtë masës për performancë artistike që më ke bërë. Faleminderit edhe super... që më përshtatë shumë mirë me këtë kostum të zi. Je shumë e mirë. Unë gjithmonë jam me zeza. Megjithatë sonte më e përshtat mua dhe kjo është shumë e rëndësishme për mua. Taman e japim një pamje shumë bukur dytë. Te ripi jot shkruhet peace. Paqe. Paqe. Ndërkohë bluza jote si mund të quhet kjo lloj bluze tona? Mund ta thuash dy fjalë për të bluzë kaq interesante të veçantë? Në fakt unë nuk mund të them se nuk e kam dizajnuar vetë, se shpejti do të ketë në treg edhe një linjë të cilën në bashkëpunim me një dizajner nuk do të zbuloj shumë detaje sepse në fakt nuk e kisha në plan për këtë ekskluzivitet sonte. Kjo është një bluzë Martin Margiela që ka bë për një brand shumë komercial H&M. Martin Margiela është shqiptar apo i Uruguay? Jo, nuk është shqiptar. Martin? Ishte shumë. Martin Margiela. Nga është? Unë mendoj që është italian, nuk e italian. Di. Italian. Italian duhet jetë, nuk e di. Dakor. Ishte edhe jam gabim. Dhe është që qofse të pëlqen, unë ta dhash idenë, ndoshta për një verzion, për një outfit mashkullor, do të ishte mirë që të improvizohet në këtë stil pjesa e poshtme e pantalonave. Për shembull, ku mund të vinë pra në shpreje të theksohen si në këtë rast, gjoksi mund të theksohen disa gjëra tjera. Organi mashkullit. Për shemb. Ti ishte me zezë, po ngjyra e pantallonave do të ishte kështu si kjo. Me pëlqeu ta dhash ide. Ma më pëlqeu kur shoh gjoksin e femrës, nuk e di se si do duket një mashkull, po do është për të provuar. A DJ Cherry? A DJ Cherry? Se ka mendje fare se ka kufjet. Tuna, dëgjoj zemër, para se të flasim pak për aktualitetin tënd dhe para se të them që unë të kam ftuar sonte në këtë studio për të provuar klipin tënd më të fundit, me titullin I asaj, një super klip. E, ky është ai klipi, që ka për namin? Ky është. Që ti në minutën e një minutën një, na pra një pe, pra klipi është rreth 4 minuta apo mos gaboj? 3 minuta duhet të. 3 minuta e ca? Dhe diku nga mesi i klipit 1.52. 1.52. Minuta e famshme 1.52 për cilën. Minuta e famshme 1.52. Për të cilën u bë një bujë shumë e madhe. Unë do ta kisha quajtur një lëvizje shumë elegante, për cilën nuk ishte nevojë që të egzagjerohet, sepse përderisa këngëtare të huaja, do me thonë, i bëjmë vazhdimisht në përklipet, nuk e di se qëfar mund tjetë kaq e pakapshme dhe kaq irrituese për publikun shqiptar, ndoshta pse nuk është mësuar, dikush
ka të drejtë dhe e ka perceptuar edhe si tillë, kjo është e drejtë e secilit, megjithatë mua mendimet e njerëzve dhe këto gjykime vetëm për mua e tregon nivelin e tyre të inteligjencës që kanë, diturinë dhe lirinë që kanë ata vetë si persona. Mm. Ja do të them që publiku në tërësi nuk është se si ka pëlqyer. Edhe sinqerisht për jo se ka vendime nga të ndryshme, domethënë ka njerëz të cilët i pranojnë ato kontraverzitete, edhe i marrin si shumë të guximshme, respektojnë atë guximin e një artisti dhe ka të tillë të cilët janë më të ngurtë, edhe të cilët nuk donë që dalin jashtë atyre kornizave, të cilët i kemi krijuar apo i kanë krijuar artistët shqiptar. Kështu që gjithmonë kur bën diçka më ndryshe, merret më pak rezervë, komentohet, unë gjithmonë kam qenë shumë në rregull me këto, qoftë kritika dhe qoftë komplimente pozitive, sepse mendoj që gjithmonë kam guxuar që të bëj gjërat më dha, të cilat ndoshta artistë të tjerë vetë kolektë mi janë munduar pastaj ti përvetësojnë, mos të them ti kopjojnë, sepse ndoshta është fjalë pak irrituese. Me gjithatë bujen që gjithmonë bëj unë në për mediat, qoftë me pamjen time, qoftë me lukun tim, qoftë me levizien, qoftë me ndonjë tweet të thjesht që bëjnë në për rrjetet sociale, bëjnë kaq të më dha, sa që janë të pa përsëritshme për dikë tjetër. O tona, po di për shoha, ti nuk rëse e bën pa dashi, ti e bën me qëllim, apo jo? Absolutisht që unë kam një staf njerëzve të cilive u abesoj këtë punë dhe të cilit më këshilojnë edhe normal të cilit nuk do të kishin lejuar, janë shumë profesionistë dhe nuk do të kishin lejuar që del diçka prapë them jashtë kornizave të showbizit. Që që asgjë nuk është e rastësishme. Së më djesh ka që bukur? Urdra, pal. Jo, vazje. Dhe anë i tuna ne të lampa me, të kamera me lampë të kuqe ati e zemër, ne do dy do themi, unë s'para e bëj për shumë këngëtare këtë gjë, për mos thënë se kam rënë me asnjërin. Do shohim kamerat e mëllam të kuqe, do themi vetëm dy fjalë, le të lutem, ta ditë dyshi, që të filloj klip një sekondë, sepse ky plan im tu fare, si le të pse janë kështu pak si i fryrën fytyrë. O le të mos vajte nga mbrapa, le të. Le të mos i nga mbrapa, ri para të tuna zëm. Po, të njëshi jemi tuna. Kujdes, klipi që vetë jasaj. Dhe të korrigjoj, nuk është një promovim, sepse mendoj që kanë kaluar disa muaj që nga promovimi klipit ka rritur një shikueshmëri zakonisht. 8 milion klikime. Edhe e di se është promovim. Thjesht erdhëm që ta përsërisim edhe ta. O tuna. Aty e shif. Është promovim sepse ti ke 7 vjet parë te unë dhe në momentin që vjen për të parë pas 7 vjetësh, është promovim. Promovimi tu në sere. Bravo. Të bluzë. E, kapni mirë minutën 1:52. Po më di që fillon, e, le dy e kemi, të plot klipin apo jo? Po, i plot është qani, po. Bravo. Atere, kujdes, të themë në një gojtë të dy zëma. Pa fërën që i faqin dhe unë se s'ka kuptim. Kujdes, le dyo. 3, le dy lute, no? 4, le dyo, o, mi tuna. A, le dyo. Të dy bashkë, e i sekundë. Edhe gjerë dhe, le dyo të lutem, të themë, vetëm kash. Po, fillon klipi jo. 3, 4, le dyo të lutem. Hey, baby, ta i bo në vetit, nuk jetu e pa.
as tjetër kush e ka. Hey, hey, baby, qa i bone vetit nuk je du e pa. Ta as tjetër kush e ka. Hey, qa du je ti, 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 ti. Hey, qa du je ti, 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 ti. Ke mujt më koni, jemi, jemi, jemi. Ta shje i asa. A shef që i rash? E pak me elegancë, Arian, se nuk dhem. Ti bje të mamë. Po bjeri. Po unë bëbëj me elegancë, se po ti bje të mamë, se shme elegancë. Po bjeri pak me elegancë, jepi, jepi pak. Si ti apë? Ti apë i këshu si gocë? Po bëje pak. Ti do të më bërë si gocë. Jepë në stilin tënd, jo, po bëje në stilin tënd për diri sa e bërë. Pa bëje, pa bëje pisit. E kam bërë shumë, e kam bërë për koncerte dhe pikërish për ata të cilën ndoshta kam paragjyku, e kam paragjyku dhe e kam... E kam paragjyku këngën, shkaku i kësaj lëvizjes, mua më vjen shumë keq për ata që nuk ka qenë në qindra koncerte që kam bërë gjatë këtyre muajve, që ta shohin euforin dhe atmosferën dhe gjithë publikun që këndon me mua. Kënga ishte super. Pa bëhet ti, për shumë si do të bënde Ariani, po ti ishte ti Arian Çani, si do të bëj, ha? Po ti ishte Arian Çani, nuk e di, se... Si cili e jep vullën e ti edhe jep një originalitet, po do ta kisha bë si Tuna. Ashtu e bëra unë, ashtu e bëra unë. Qëse të pëlqeni, kisha e kopju. Ole Diop, se bëra mirë. Ole Diop, se bëra mirë. E i sekundë, e i shëgjizore, e shëf më mirë, se unë nuk e shofë vetë shumë. Ledio, ta pyës unë Ledio? Ja, ja, shive, ja. E ka... Tuna, lam nam. Lam nam, lam nam, lam të dy që në orën, bo, tuna e qelë përmfare, s'ke e vën as minus 12 në ekran. Po s'ku të këtë këna ma që në shofin të një. A të duhet a kështi konsiderat për atë? E më s'ka që. Po pëse së shë gje keqe, e pëse qa bënd tjeti? Sështë. Së është normal, me gjitha të duhet jemi të kujdes shumë. Ledio, vujem minus 2 pjesë, nuk e dije se që doftë me tunën, jam dhe vetëm në studio. Të lutem. Unë e di se qarë mundodhë, këshu që pa me rakë, mëse... Ose unë jam i keqë shumë në moment seksual. Edhe unë jam shumë i keqë, më e keqë në shta se ti, edhe më e keqë se sa dukem kështu. Vërte? Se mund dukem shumë në gjellore, bjonde, thukë ti, okej. Po, më beso kam gjene shumë të rezikshme. Po, nuk e dim, varen nga situata, në kundër mbrojtje mund të bëjë gjithë shka. Një gotë nuk do apimne, vetëm këshu Golden Eagle do apimne. Jo, Golden Eagle do apimne. Po, nuk fillova të apimne. Jo, po në i gotë tjetër, së mund të apimne. Po, ha, unë po presë, unë jam misafiret e tia, duhet unë dalë që të shërbejtë. Qa do të pishëm, ajo, që do të pishëm? Qfar ofronë kuzhina juaj? Jo, kuzhin, jo, nuk do hamë, jo, do apimne. Kuzhina, menuja juaj, për pje. Jo, dy gjitha i kemi, vetëm fol. Ledio, ka mund të dje që i kamerën, jo, t'ka bluzën, Ledio, nuk kap këmbët. Ledio, sot është ndaluar t'ka pësh këmbët e tunës, ato janë ekskluzive vetëm të mijat. Vetëm mund të t'i shohë, asë kusht tjetër. Jo, ato janë në fakt ekskluzive, unë jam ekskluzive, misafiria jote, pa ato janë ekskluzive për dikë tjetër. Mos ja fut kohë. Po, po. Për dikë tjetër? Po.
O, po, vazhdojmë punën atëherë, ai mbaron shpejt shpejt letjo. A prema shpejtat Arianit. Ç'do pish? Ti pi një gotë ver. Pra Sofi? Atmosferë kështu. Sa mos u ka ver aty se na çmendë Sofi. Ha? Të bardh mundësish? Si. Ver të bardh. A vjen mesazhi pa parë. Pas tunës jemi të gjithë, thonë. Si? Pas tunës jam, më thot i mesazh. Pas tunës jam. Kush thot pas tunës? Pas tunës jam. Jo, është mesazh, mesazhi vjen nga njerëzit na shohin. E bukur shumë, pas tunës jam. Pas? Pas tunës. Pra u thot jam pas ekranit, po të shoh, po thot pas tunës. Përshëndetje shumë e madhe për gjithë ato që po na ndjekin. Asa pëlqeu kjo pas tunës jam ishte të parë, shumë eksitues ishte kjo po. E me gjitha vjala, Sofi dhe për mua verë, se ajo shkonde me vetëm për ty, se Sofia, është shumë të po. Tuna, zema pas dhe flasim pak tani për X Factor, ku ti performon në çdo javë me Vera Grabockën, këtu në klan, janë dy lajme zemër, janë është një lajmë i mirë dhe një lajmë i keqë, po unë them të fillojmë nga i keqë, për të mbërura me të mirin, që të nëmbet e shi e mirë, dakord? Lajmi keq tuna është një tmerr i papar zemra që kam përshtypjen ka filluar dia ose sot dhe vazhdon dhe nesër, nuk është i njëjti lajm, por është i ngjashëm. Një meteor ose disa meteorë janë afruar shumë Rusisë, jo në Moskë, por në një zonë tjetër në Rusi, ka pasur dëme në njerëz, dëme materiale pa fund. Po e dëgjova. Është mbledh Putini me gjithë dynjan, me gjithë qeverinë, nuk ka se çai bëjnë, po edhe ishte një tmerr. Ja shikoja tuna i kemi fundi botës sigurisht e data ishte kaloi. Siç e kam parashikuar me sa duket këtë lloj. Po të merë, ja shikoha, të në ashtë të mërshme, shikoha. Shifi se afrë kalonë. Si ke parë imazhet? Si jo, sot nuk isha kalonë. Ja, shifi imazhet, shifi imazhet. Ishe rrugës, sot, nga Majdonia, shifi imazhet, shifi. Êshtë të mërshme, të në. Shifi si kalonë, shifi. Nuk ka verë, dakord. Një whisky, të në një whisky zemë se nuk ka verë. Pimi gotë whisky për qef? Double. Dy gota whisky me akull, të lutem, mbushi mirë, double dopjo. Sofi. Akull të gjithë pa tjetëra i kjendëri. E, shive të natuna, ne pimu iski të natu, shive të që bëhet. Kush registru kjo? Shë registru, ka dalë gjithandej në për lajme, në për internet, gjithandej. Janë pamje, ole dio, janë pamje sot me po të djeshmet. Se ishe dhe data ati. Shive të natu. Pamje të djeshmet, qani në Rusi? Janë djeshmet në Rusi, shive të natu si bëhet qieli, shikoj qik. Shive. Êshtë një skandal të natu, është një tmerë. Kure me ndone, kjo ka të meruar dynjanë, një meteor që kanon ka qafër tokës, dhe pas e kështë rënd diku atje, se kështë rënd diku dhe kështë shqyqy që s'kanë që të mdhenjë, fa Putini ishin të vegjil, se të këshin bërë nami, nej. Të mdhenjë të vinë nga fundi, pak më vonë. Të mdhenjë vinë nga fundi. Këto janë para lajmërimi, me sa. Ndërko, po më thoshin tani të nasë, se unë në këto momente nuk kam mundësi të informojmë, se janë para emisionit, që nesër, diku nga India, ata indianët e shofin në mirë, afroqanit indian, ndërkaloj një asteroid, nuk dihe sa është, e kemi nesër, po është e kemi nesër në menu. E kemi largë, e kemi largë, nuk e di të shofim. E kemi largë. E kemi largë, po nuk e di të shofim ne apo jo. Po është në qanë një një. Këto fuqit në bina atyrore që janë, mua më trishtojnë shumë, është vetëm ajo e cila nuk... Edhe shumë s'duhet trishtove, si të kemi shkruar të nga të njëse, ja. O le dio, që janë të pamje? Të janë pamje të marra nga NASA, qani? Po, për kë, për asteroidin? Po. Për asteroidin që të kalojnë nesë? Po. Të merë të nga. Pra janë pamje originale të marra nga NASA, apo jo? Po janë pamje të marra nga NASA dhe duket asteroidi që është poshtë. Ku është? Ku është? Ja këtu poshtë. Poshtë dhe me thënë lartë? Toglës. Jo, poshtë. A, është aji poshtë atje këtë, të mërë shmiktu? A, i sa gjysë me tokës? Po pra. Po qa, do na prek i letë jo? Jo, aji nuk prek. A ma të keqen tani që u takoha, uri takoha me tunën pas 7 vjetës? Jo, aji nuk prek. Dhe kjo në duhet? E, përse, shuqy që merdi tunën e mision nga birë dhe kjo qenë, kjo asteroid i poshtër? Të pak të vdesim të lumëtur edhe të përmbushur me... Të merë tunën. E le dio, po, kalonë o qajnë indian, nuk ka punkti nga Balkani, apo jo? Largë. Nuk e prek, qani, nuk e prek. Ha, që shirë, po. Po, i tërmend në gjithë e mund tjetër. Le dio, falim derit për ngushlimin, le dio. Se nuk më datë fje shprese për ta vazhdu këtë intervist. Jo, kjo ishte lajmi keq, zemër. Po, pra, e di. Unë shpesë mos zdesim nesër. Absolutisht, kjo gjallë për gjithë viktimat që janë, me sa duke të rrëth 500 e diçka dëgjova që janë viktima nga kjo meteori sot. Nga meteori, nuk e di a ka të vdekur apo jo, thoshe që ka të shumë plagosur, a ka të vdekur le di apo jo në Rusi? Nuk e di qani flitet për plagosurve. Për plagosje flitet, nuk di e se ka të vdekur apo jo. 100% janë të plagosur. E, tani me i lajmë të mirë me tunën, sepse nuk mundem do të që të vazhdoj që tash më njifesh, nuk ka nevojt të athe mund, ti edhe shumë e bukur, ke një sharm të papari, e shumë seksi, dhe
pasmet e tua tuna, ose po ta themi më thjesht akoma vithet e tua janë aq të bukura sa që nuk mund të kalojnë dot pa u parë nga publiku, nga unë po e popo dhe nga njerëzit i shofin, se i kanë forma e tyre është e mrekullueshme. Ky lajmi mirë do shohim tani tuna, nuk ka lidhje me ty fare zemër, po do gëzohet shumë. Është një djalë që është një latin, është një artist latin, nuk di nga është, ose nga Amerika Latine ose nga Spanja, këtë zi ta them. Po e gjetëm dhe u gëzova shumë, thash fiks mor për tunën, më duhet ky, fiks mor është fiks. Do kënaqet tuna, thash, ja shikoje. Është i paparë, performanca që bën ai është artist, është muzikant, ja shikoje. Shikoj si performon, jepi lëdio ta shoh me tunën. Është vetëm 1 minutë. Si do duk? Donar janë që vithet kanë shumë funksione. Të papara. Edhe duke pas parasysh faktin që gjithkur në botë, veçanarisht e ne, kjo shumë e theksuar që muzika më shumë shijet se sa që dëgjohet. Se sa dëgjohet, bravo, e sakt. Unë jam shumë e lumtur në lëkurën time edhe me atë që çka ka falur natyra nga unë. Dhe i arri me shumë punë, normal, si çdo femër me palestër, me ushqim të shëndetshëm. E kështu më radhë, kështu më radhë. Po të pëlqeu performanca? Po, pa diskutim. E bukur. Po në fund fare që i lyen me krem, se nga që skuqin ato? Ishte i kujdes shumë shumë. Fantastika ideja. Lediom, kujto që ta fusim pra pasaj, më vonë. Ta ishte qik herët, fakt, se është për të publik. Pa, më vonë prak, më vonë, po. E, bukur shumë. Tuna, letë rikë fejmë pak të ty zemër. Duhet thënë që në X Factor po bëjën disa muaj të shma, po jo? Që ti e atje? Nëndjavë. Në juri, e mentore në skuadrën e vajzave. Si pe kalon me Vera Grabosken, mirë? Shumë mirë. A, vërtet? Mira, është një profesioniste shumë e madhe të cilin e respektoj punën e së cilis e kam ndjekur me vite, edhe jam shumë e lumtur që jam në stafin e saj, sepse janë një staf jashtëzakonisht i madhe dhe super profesional. Shlezesh me Vera. Është shumë mirë, shumë e madhe. Edhe bravo i qofë se i ka shumë mundja që të të marri ty në juri. Unë gëzova shumë kërë mëra dhe që ishe ti. Vera ka një, në qofë se ne femra, të gjitha e kemi një intuit shumë të zhvilluar, ajo që i themi intuita femrore. Vera ndoshta e ka të trefishuar atë intuit edhe din sakt e ndjene nuhat artistin në formën e durë. Dhe i falenderoj edhe njerë shumë për ftesën që më ka bë. Jam shumë e lumtur që jam në stafin edhe veçanarisht si mentore e një grupit shumë të fuqishëm të vajzave, për të cilave fatkesish më kanë mbetur vetëm dy. Sa plani bukur këtu? Aman, mërë ledjo pëse e hoj që lërë të shumë që i vetën, aman. Shive tuna, shive që plani këtu. Ja këtu, ja këtu tani vdes e le emisione. Pritë se isha tu bëllove pak për vajzat. Thash jam mentore në grupin e vajzave. Më kanë vetër dy konkurente shumë të fuqishme, Arilena dhe Antonella, të cilat do t'i mbështes deri në fund dhe të cilat i kam në të gjitha shpresat, sepse mendoj që janë jashtëzakonisht të talentuara dhe pretendente ndoshta për ta fituar këtë edicion të X-Faktorit. E, o tuna, thënë drejtën, mua ti më bërë për qarë, se vetë po qaja ditë, po qaja vedonë me ty isha. Qaja, u trembe shumë, a? Jo, nuk u trembe, jo. U mërzite, a? Jo. Pëlqeu? Më pëlqeu shumë dhe ndiva një lojë këshu. E di kur? Si mund pëlqeu njeri u kur qanë mërzitet? Ti duhet ta ndihesh me mua? Nuk i se shka ndodhë. E shofim bashkë, se ku qava. Ja, kur pashtë të pami e qava. Ja, shikoj. Sot, largohet nga ky episod, Gjina. Urime Soul Sisters, urime Vajza. E pe siria dhe bjesta me buhe, dikush ishte. Kur i moment saktuar në fillime, bërë e buzës shu.
E një të buzën e sipërme, ej, dhe the fuck. E ka analizu shumë. Dhe the fuck. Sa më pëlqeu pjesa. Dgjoj, nga java në javë entuziazmi për X-Factorin si talent show edhe në pozitën ku jam është normal që është zmadhuar edhe thjesht ka hynë në lëkurën time, kështu që është shumë e natyrshme, janë shumë të natyrshme të gjitha këto reagime në fund të fundit, edhe lotët si që janë edhe busqeshjet artificiale që janë në show biznin ton janë gjë shumë e natyrshme. Përveç se ne dy këtu sotë që nuk bëjmë asgjë artificiale jemi... Jemi shumë real. A? Jemi real. Ne jemi real sot, apo, jemi cool. Jemi pa diskutim. Cool, a? Prandaj edhe më sfidove sot që të vi sepse e di që je njëri real, pambarësisht që je një personazh kontraverz, unë të respektoj jashtëzakonisht shumë. Dhe jam si ty prandaj. Jemi të njëjtë. Gëzuar zemra. Gëzuar. Bomba Gangnam Style. Si jemi shtatë vjetë e ardhshme. Prit shërë se jazuen në gry këtu nës. Do shihemi në vitet, në 7 vitet e ardhshme. Do shihemi? Pas 7 vitesh? Po kështu e kemi lënë 7. Jo, jo, është trop, jo, jo, jo. Mos e zgjerojmë. S'kemi ai shumë kohë, na kanë pesë shumë pak për të jetuar tonë. E, unë lashnam, e, unë bëjë gjuj live, më ka ikë petla. Apo më zdo shta jam, e, o, apo më zdo shta jam në rol, hetë se mere vesh. Bring the action. When you have this in the club. Tuna, kush është Tuna? Ja, them tani. A, si, bëllë këto sytë. Tuna, emri joti plot zemër është Altuna. Dhe ti e nga Shkupi. Për të gjithë ata të cilët e ngatrojnë shumë shpesh, veçanërisht në Shqipëri, që jam nga Kosova, unë dua ndoshta ta shfrytëzoj këtë rast që ti them, unë jam nga Maqedonia dhe nga Shkupi. E Sofi, kur të vi Lirmeta, të bëhet gati, të ta fusë me njerë, se Lirmeta kam përshtypjen se e pëlqen shumë muzikë në Tunë, se jam i bindur. Ka ardhur për pëngrimin, të vi urgjent tu. Se da urat e për balë që të jemi unë i Lirë dhe Tuna, për shbukur shumë. E Tuna, ti e vajze e legendës Shaban Sejdiu, një prej mundësve më të mdhenjë shqiptarë që kanë arritu të marin, zënja zotri, në basë nuk e dini, medalje olimpike, ka fituar 2 medalje të bronzë në lojat olimpike në Moskë në vitin 1980, babi jot Shabani, dhe në Los Angeles në 1984. DJ Qeri, një big up për Shabanin e. A, e? E ma. E Shabe? I le zeshëm shumë. E përshëndesim Shabanin. Po në shef? Po në shef jam e sigur se po në shef dhe gëzojmë këto momente sepse... Kur Shabe tani, ku është? Në Shkup, në shtëpi. Në Shkup tani? Besoj që tjetë në shtëpi. Shabe, që fëse pa në shikon? Gozën e kje një yllë të paparë, Shabe. Po da them serozisht. Nuk e di kujti i gjanë, si tu në angë, këshu nga... Babit, edhe në karakter edhe më po. Mami shkret, po me mami si ke pas mardhënje? Gjithmoni kam shumë mirë, mami është një natyrë komplet tjetër nga babi, po është komplet një natyrë tjetër, është shumë tolerante dhe është shumë supportive ndaj karierës time dhe ndaj... Ti aqë shumë e ke dash babin tënë dhe ke pas idhull, ndoshta e do akoma, sa që je marrë dhe vetë me sporte luftarake, për shumë vite, dhe je marrë me kickbox. Me karate. Jo me kickbox? Me kickbox më shumë si hobi, do me thënë... Me karate më shumë. Po, 6 vite me karate. E di që i dashur Rudina Magjistarit është kickboksiere, ke marrë vesh besaj? Jo, nuk e di. Nuk e di? Nuk e ka dashur, më falë, unë jam pak out, nuk jam... Gjavi, Gjavi. Si ka mbije me e redio, Gjavi kush? Nuk e njohë. Gjavi Bajrami. Gjavi Bajrami. Gjavi Bajrami jeton në Zvicër, e redio? Po, në Zvicër. Në Zvicër, e, shumë simpatik, ylldi papar. Kemi shumë njerës sukses shumë, veçanarish, kur janë në për sportet luftarake, unë me dojë që më sukses shumë se shqiptarët në përbot që arin, fitojnë qmimet në ndryshme, me dojë që jemi një popull shumë luftarak. Babi nuk ka dash që ti të mereshe me karate? Vinë edhe me muzik nuk ka dash, babi. Si? Edhe me muzik, kështë shumë pro ambicjeve të mija për muzikë, me gjitha të prindi si prindi gjithmonë. Po që ka i qef babi që ti të bëheshe? Po ndoshta ndo një profesion pak më stabil, më që i përshtatet një vajzë, showbizi është pak i qmendur edhe. E, do në flasësht pak, që është kjo zhurm, ka një zhurm boksi këtu, Ledio, kujdes. Me qëra fjalla tona, do në flasësht pak me dialektin e Shqipëris, se më pëlqen shumë. Të flasë. Të lutem. Pa tjetër. Pasta i kur të duar të dialekti jotë, po rinjërë për momentin këtu. Po këtu jemi në mes të dialektit Maqedonisë edhe... Jemi në mes dhe gjërat i bride janë të papara. Me nësi që flasim Shqipë edhe me nësi që merem i vesh, kjo është e rëndësishme të. Jo, kjo është diskutohet. Po mua përqenë kur ti afrohesh më pak të nga kjo, sepse... I afrohem sepse në fund fundit kjo është gjua letrare që imësojmë të gjithë në për shkolla, ajo që flasur në dialekt është gjutë cilin e flas jashtë studios edhe jashtë edhe në rrugë. Jo, unë kam qef dhe ashtu, se unë vdes për a dialektin tua, jandej.
Po tani se shkam një moment kam një qef që të më flasësh pak si këta këtej. E, po andej kur thu, ku e mendon se jemi shumë ndryshëm. Jemi andej, andej, do të thënë nga ato treva, nga ato treva. Edhe është gjua, do të thënë Shqipja që flitet Maqedoni, që është mund të them pak ma e pastër, si gjuhë. Është më e pastër se me gjitha ato, me se viteve të fundit isha më shumë në Kosovë, bile edhe në Prishtinë jetoj, mendoj që e kam, pa vedi e kam përvecu dialektin kosovar. Jo, e di pse, të dëgjoja shumë mirë, po ndërkohë që ti flet, unë shoh ndonjëherë edhe një mesazh. Më është mbushur celulari, më është mbushur inboxi. Do t'i them tani jashtë, do të vinë ato. Një sekond. Ah, e. Do t'i lexoj tani, është mbush plot është llakta. E le dio. Le të vinë ato dhe se duhet të rikthehem me turën prap. Sa t'i lexoj sa mesazhe. Dhe një kjo në emisionin tim dhe 369 zonë lirë në të përgjy. Pjesë dhe dytë lajk, arrit rasmedimi nëzër. Para dite në klanaj dhe finishën pas nëzër në klan Kosova. Jemi në studio me Golden Eagle, zuar gjithë dhe shpia ju e preferua energjike. Jemi në studio me Sofin, DJ Cherin, Tunën e famshme, që e gjemi shdo javë në X-Factor. Sonë dhe është dëftuar a ime ekskluzive. Preferova t'isha vetëm e Tunën, publiku në kanë zjerë jashtë, do rikëthet pas pak. Pas pak në studio, vjen Ilir Meta, po në këto momente, Ledio, ne do ikim të bëjmë një gjiro të Delta Home. U bë një vit që kompania Delta ka lançuar brandin e ri Delta Home me ekskluzivitetet e emra e më të njohën ndërkombëtarë dhe arredimit. Si Kalia Italia, Koinor Germany, Mizura Eme, Nova Mobil, Katelani, urkojnë tjesë që se i lezoj gabim fjalët, Frigeto, Tonin Kaza dhe tjera për më kryesoria, Veneta Kucine, kujdes, ekskluziviteti kësaj firme gjigande italiane bën që Delta të ndihet lider në tregun shqiptar, Delta Home, po, siguron mobilje për arredimin e ambjenteve dinamike, elegante, bashkore dhe klasike, për t'ju a bërë jetën edhe më të bukur, Delta Home, ja shikoni fotot. Kuzhina funksionale për gjitha anvisat, poltron, divan, për çdo stil dhe për çdo ambient. Dhoma gjumi për të rritur, adoleshent dhe fëmijë, garderoba bashkore, si dhe studio klasike dhe moderno, por jo vetëm. Delta Home ofron asistencë arkitektësh profesionist, të talentuar dhe me një eksperiencë gjatë në arredim. Delta Home në një vjetorin e saj vjen me oferta për të mos u humbur, përveç 40% ulje nëse ju merrni një kuzhinë nga Veneta Cucina. Ju përfitoni një tavolinë ngrënie falas nga kompani prestigjioze italiane. Po, nëse merrni një kuzhinë nga Veneta Cucina, kështu quhet firma, ju përfitoni një tavolinë ngrënie falas nga kompani prestigjioze italiane. Ku mund ta gjeni Delta Home? Fare e thjesht. Delta Home ndodhet tek zona ish bllokut, rruga Sami Frashi afër shkollës 11 Denari në Tiranë. Por Delta nuk ndalet me kaq, përveç showroom-eve në qytet kryesore, Tiranë, Durrës, Elbasan, Sarand, Delta Home vjen edhe më afër jurës së shpejti dhe në qytetet Shkodër, Lezhë dhe Prenjas. Bravo Delta Home! Delta and Delta Home. Tuna arrimi në broma, tuna ti e 169 cm i gjatë, pa taka. Po me taka. Dhe taka e 177. Plus 15, që toja, gjithmonë 15 cm. Ashtu të qka. Gjithatë, me dhe që është një gjatësi shumë arsyshme, për një femër do doja të ishte plus 1 cm që ta them 170, po së është kërë që kjo është realitet. Po ti mos më zdi zemër, se Rita Ora është me shkurë se ty dhe është... Ska gjithë, jo vetëm Rita Ora, me ndoj që gjitha femërat më të shpalura në përbot që janë shpalur, femërat më seksi janë paka shumë në këtë gjatësi. Jo shumë dhjallë. Nuk është që po e ngushloj vetën. Nuk po e ngushloj vetën. Po më pëlqen shumë. Po është e saktë kjo gjë. Ngjyra e syve tua, Tuna, është, në më zgaboj, pak e gjelbërt? Apo jo? Është e gjelbërt apo bëqiell? Shifi. Po unë se kuptoj mirë në fakt. Po shikoj, po të afrohem shikoj. Aman, mos. Ja, mos, mëse bërë këto Tuna. E gjelbërt, Arjan. Sarë, po më shenë në sy, mos më thuj që nuk e identifikove në gjyren. Se nga trojnë me bëqiellin, në fakt nuk e di se. Po nuk është bëqiell, është.
A Sofi, çfarë? Erdi? E, për taftojmë? Do ftoj ish kryeministin e Shqipërisë, kryetarin e LSI-s, flasim pak për aktualitetin politik të javës, po më njëherë pasi mbarojmë me tunën. Ai do vi për qefin tim se është miku im i vjetër dhe miku i këtij emisioni. Ka kohë ai parë në emision. E kënaqë të lirë shumë me këtë intervistë të mia, i do shumë. Ftoj studio Ilir Metën. Ilir, mirëmbrëma, kënaqësi që të kam në studio. Mirëmbrëma. Nuk e di, tu në besoj e ke ndjekur nga ekrani, nuk e di, e ke pas rast të takosh në eventet që bën LSI-a, Arbaseri, keni ftuar? Ende. Pak më parë foli Monika për tunën. Foli Monika. Po, Monika është bashkëshorte e Ilirit, Monika Kryemadhi. Ajo mbulon më shumë fushën e muzikës. Monika, të tuna që di ta dish, LSI-a, ku Ilir Meta është kryetar, sidomos Monika, bashkëshorte e tij, është e apasionuar pas eventeve. Dhe ndoshta është vetëm, jo ndoshta, po është vetëm partinë në Shqipëri që kur bën evente politike i përcjell me një gëzim dhe me një atmosferë të papar. Për shkakun vetëm klipi i fundit, po shikosh, janë mbi 500 rindë të reja që kanë ardhur në studio mua këtu, që kanë bërë Gangnam Style Tirana e papar, e një gjë mrekullueshme. Këta bëjnë super festa. Këta e gëzojnë politikën shumë. Shumë mirë. Dhe mandaj kisha qejf që Ilir Meta të vinte sonte në studio fikse momentin që ishe ti. Mirë. Ilir, më bën shumë qejf që mori ktheve. Kënaqësi. Do flasim pas pak Ilir nëse zbezdisesh. Ta një vëzhëti pak tunën pak, më shumë se... Po pse jo, këna i si. E keni pas një intro nga bashkëshortja juaj, tash jam studio, kështu që në bashkëpunim me Arianën, i cili jam e sigur që ka pregatit sonë, të shumë pytje provokuse për mu, do të njoftohemi pak më shumë. Po pra. Tjetër. Tuna, me qëra fjala, ushqimi jo t'i preferuar, më kanë thënë që është kuzhina italiane, t'i vdes për pasta, lasagna, gjëra t'i vashë, vërte? Ne, se kem bet pak më mrapa, kjo ndështash në ndonjë intervjis pak më të vjetër. Kam ndryshuar? Është, më pëlqen kuzhina italiane, po nuk është që jam e fiksuar pas kuzhinës italiane. Më pëlqen edhe gjërat tradicionale tonat, veçanërisht një kohë më gjatë kur mungojnë nga shtëpia, kur kthehem jam gjithmonë me kërkesa të ushqimeve tradicionale tonat. Po më ka thënë që ke edhe një neps të papar, po më bëllësira. Uf, e të papam. Kur mungojnë pijet alkoholike, më ka thënë, tuna, pija e preferuar e tunës është portokalli shtrydhur. Shë e vërtet? Në mëngjes, mendoj që është e shëndetshme. Tuna, ti ke mbaruar në fakt studimet në Selanik, apo jo? Po, vitin e katërt. Nuk e flasë pse isha në Universitet Amerikan. Të gjitha lëndët ishin ligjërimet, ishin në gjuhë angleze. Edhe isha një kohë shumë të shkurt për një vit, nuk e di, mësova vetëm gjërat elementare, dalë porosis në restoran për ushqim. Kështu që nuk është që mësova. Do doja shumë ta mësoj sepse do të ishte një gjuhë plus për mua. Gjuha e 6, gjuha e 7 që e njoh. Me gjithatë nuk arrita, për të cilën më vje keshë, sepse më ndoj që gjithdo gjuhë është pasuri. Sigurisht. Tuna, në fakti, ke kënduar, ke filluar të këndosh që në moshën 15 vjeqë, qmime pa fund, ke marë qmime pa fund, ke kënduar gjithashtu në koncertin e Snoop Dogg në Prishtinë, që kalon gjurma për jo në jetën tënde artistike? Këto warm-up performanca, ose para grupe, si që themi ne, jo vetëm të Snoop Dogg, po edhe të shumë artist tjerë, duke fillu nga Busta Rhymes, pastaj vjen një artist shumë i njohur balkanik, Dino Merlin, të cilën një dhe gjithë publiku shqiptare, shumë e shumë të tjera, të cilat për momentin nuk kujtohen, janë një eksperiencë e mirë për CV-n time, për portfolion time si artistet, me të cilat mund të krenohen. Me që kam i dhe Ilirin këtu, Ilir Metën, mikun e vjetër të këtë emisioni dhe timin, ky është momenti që të krijojmë pak atmosferë prej tune, DJ Qeri i ka gati, DJ Qeri, për gjithë ju që na shikoni, sa ti pëj gati, se laptopi Arbaseri ka një moment që të nxehet dhe ftohet, pastaj nxehet prapë, pastaj ftohet prapë. Ky është momenti për të dëgjuar disa nga hitet më të mira të tunës ndër vite. DJ Qeri ka përgatitur për qefin e vet, apo audio sigurisht, i ka përgatitur për qefin e vet, dhe për shembull Piroman është emër albumi apo emër klipi? Piroman ishte në fakt kënga e parë me videoklip që erdhi, me të cilën depërtova, jo vetëm Shqipëri, po edhe në Kosovë. Ndoshta një nga këngët e para e cila u realizua në atë kohë me videoklip profesional, kështu që një nga këngët të cilat i konsideroj me që më solli fat në gjithë karierën. Për ndryshe, është pjesë, është këngë e albumit tim të parë, të cilën e tituluam Tuna, me qëse ishte albumi i parë,
ja, nuk u kapëm për asë një këngë konkretisht, po thjesht e tituluan vetëm si Tuna. Bukur shumë, e, Piroman s'ka më diktatur, Forca e Femrës, Bileta, Ti nuk je unë, Testamenti, Dyshe Meja, Ditën Tabinat, Pse Jo, Bebi Viti të Ri, e boj në zet, sa e burge e boj në zet. Ja, e, DJ Qeri, Tuna! Mami morë krek, pës munësh me prek, jo për para te je pish, pës munësh me mjek, në stopëm shen TV ose lecëm për mund gazet, sa erë për menë të në jem aty për te me nëzit. Më thonë që sun e boj, po, unë e prap e boj, presin kur po bi, e presin kur ka boj, unë të... Tuna! Tuna! Dhe Tuna. Kanto këtë let, hajde bonet qka po pret, ku e ki afto, arki vaj bajo, e. Ka bohen shti, nëse ton me bo ma mit, nëse provo hiq, qka pe vaj bën, vaj bën. Kanto këtë let, hajde bonet qka po pret, ku e ki afto, arki vaj bajo, e. Ka bohen shti, nëse ton me bo. Edhe një e fundit për Lirmetën për qefin tonë, Tuna. Tuna, zonja, zotri, me duatogirë dhe mija falso. Dhe pa para. Po, po, dhe pa para. I e biqer. I e biqer. Tuna, tani momenti i erdhi zemër. Falenderit shumë për këtë kolazh mrekullueshëm kushdo që e ka bërë. DJ Qeri, papar. Më mungun ndoshta pak disa këngë më artistike gjatë karrierës, megjithatë ishte shumë e mrekullueshme. E bën për të krijuar çik atmosferë. Faleminderit shumë, faleminderit. Asgjë, më bën shumë kënaqësi. Tuna, tani është momenti i të përgjigjesh pa komente, po jo. Dakor? Po jo. Ende s'ke mbritur intervistë. Okej. Okay. Tuna, ja çfarë thon Media People dhe blogjet në internet për ty. Thon Tuna se që kur ka filluar X Factor Keni thënë bi vjetër fak gjatë spektaklit live. Po apo jo? Duhet pa tjetër po jo tjetë. Po. Asë gjë ndërmjet, po jo. Jo? Jo. Këndë që jo? Ska nevojë qërë. Thonë Tuna se hani thonjt edhe tani që i keni me tipse. Po! Po, bravo, bravo Tuna. Thonë Tuna se jeni e varur her pasere nga qetsusit. Her pasere keni stres para koncerteve. Qetësusit nuk do të kisha thënë, me gjithatë kam ndonjëherë probleme me gjumin, shkaku i streseve të mbaja udhëtimeve të ndryshme, çrregullim të bioritmit, pra po, ndonjëherë marë që shumë gabim e di hapa për gjumë. Thonë Tuna se jeni e varur nga rrjetet sociale Facebook dhe Twitter, jeni paka shumë si e Drama dhe Berisha tani së fundmi, se Ilirmeta ende nuk është bërë dependent. Është Facebook, po është i qetë, ka marrëdhënie të ftohtë me Facebookun. Po, por prap ditë arsyetoj pse, nuk mendoj që është një varësi, mendoj që është një përgjegjësi ndaj fansave, më se vetëm mirëmbaj faqen në fanpage-in që kam në Facebook, Twitterin, Instagramin, edhe prap po, po. Disa të reja, kështu që po. Thonë Tuna se keni lobuar fort për legalizimin e homoseksualëve. Është vërtet? Dgjoj, unë jam një çfarë jeti Tuna?
Unë e respektoj shumë lirin të njerëzit edhe nuk paragjykoj aspar. Po pra, për ke lëbuar për... Nuk është që kam lëbuar, edhe në që fëse kisha lëbuar, mendoj që është arsyshme për diri sa këngëtarë të mdhej si Madonna, Kylie Minogue, Lady Gaga, bëjnë kampanjat mdha që ta përfitojnë këtë populat për çështje marketingu, mua gazetart me imaginatën atyre që kanë shumë të madhe, ma kanë bë këtë falas, kështu që i falenderoj shumë, për ndryshe, betem e respektoj dhe jam supportuese e madhe atyre, pse jo. Otuna, thonë që je biseksuale zemër, erë pasere të midi lesbike, median Kosovë ka fluar të të qëlloj fort, shë vërtet? I dua shumë me shkuj dhe shumë thjesht të them këtë. Po pra, dhe unë të them të gjë, dhe unë të pyes, sepse unë çudita kur i kam parë të lajme në media, sepse unë nga që të njofë prej vitesh, së më ke lënë këtë përshtypje, më ke lënë përshtypje që ti ke shumë gjanë me shkujt. Pikërisht, kështu që mendoj që nuk kanë nevojë për arsye. Pse kanë shkujt diçka? Pikërisht, ndoshta për këtë mënyrë që unë, ndoshta me një gocë, me një këngëtare tjetër në skenë. Pak në momentin kur më surmuan mediat për këtë, shfrytëzuan të gjithë fotografitë që gjë që ishte jo etike, edhe jashtë rregullave të profesionit të tyre, shfrytëzuan të gjithë fotot ku unë kisha me njerëz të afërt. Si çdo vajzë që mund ta ketë një foto me një shoqe, e shfrytëzuan kundër meje, megjithatë unë prapë them, ndoshta ishte jashtë kornizave që unë suportova këtë populat edhe mbetëm që ta mbështes, ndoshta ishte kjo egzagjerume dhe ishte e jo pranuar nga publiku. Ilir, ti mendoj që Tuna po thotë vërtetën tani? Unë që pjesë Ilir Meda ka thotë vërtetën Tuna. Unë mendoj që Tuna vlerëson mbi çdo gjë lirin, kështu që nuk do të thelloshim të impytje, mendoj unë. Kësa i mafje, sikur të dhja. E thonë Tuna që kërkoni shumë para për koncerte, është e vërtet? Shumë sa e ke tarifën për i koncertuna? Për tarifë asnjë nuk flasë, kështu që mos mendoj që do të diskutojmë tani këtë qështje. Nuk do, dakor. Mendoj që e arsyetoj punën time brenda viteve, statusin që kam momentalisht, dhe gjithmon brenda kushteve ku jetojmë edhe ku e kryojmë këta artë, mendoj që gjithmon është brenda këtyre kornizave, edhe pse jo, se cilin nga një ne duhet të respektoj punën që ka, besoj që edhe ti si prezentus e materializon atë që e bën. Dakord. Thonë të na, se së fundmi ke pas një romancë me një antarë të Baba Starsit, që është një Kozman, ka shkujt media, është e vërtet? Unë nuk e njoftë. Baba Stars i kush është janë këta qunat e që janë repera, apo jo? Baba Stars është një label... A, label? Të reperave shqiptarë shumë talentumë dhe... Që janë këta getoari e këta? Pikërisht, të cilët i kam miqë për shumë vite, me cilët... është e vërtet apo jo? Jo, nuk ka në pëzim këmë. Nuk duat të diskutoj jetën time private, sepse ka shumë në për media, dita ditës, gjdo dit nga një të dashur të ri më kanë shtuar, sa që për jetën time reali nuk kam betur më të diskutoj edhe të pranoj asë një lidhje. Kështu që jeta ime private mbetet fanatikisht e mbrojtur nga unë dhe nuk duat të diskutoj asë pak. Dakord. Jo, me thash me që kjo është një rast që ti të sjaror sa gjëra. Me gjithatë më pëlqen që je update edhe je informum kështu. Sincerisht, mendova, nuk kemi pa 7 vite, mendova që je pak out, kem bet pak mrapa me lajme, më pëlqeve sonte. Unë s'ka marur asë njerë, Tuna. S'ka marur asë njerë. Prande të respektoj shumë. Qërëma shumë mali për ty. Tuna, thonë që se fundmi ke flirtuar dhe me një stilist që quhet Niko Komani. Po kjo stilisti Niko, që shkjo Niko është ortodoksi, bje djetë Niko. Niko Nikolaq? Pa më darë si shumë nuk i gjykoj njerëzit edhe nga religioni që kanë. Bishaka, bishaka. Niko është stilisti im, kruesi imajit, prej që kemi filluar bashkëpunimi që nga klipi i asaj, të cilin e respektoj dhe... Uja, fëti kot njerëzit përsa, ej, ka filluar dhe një gjitin të nëzë dhe stilisat dhe vetë. Nuk do me dhenë me një njeri me cilin kaloj ko, mund tjetë kompozitori, producenti, tek shkrujtësi imi, nuk do me dhenë që në që fse kaloj në kohën së bashku, për shka që profesionale duhet të lidhem privatishme, të kështu që... Iku dhe Niko, kështu që haroni në media kam lexuar dhe këtë, ju ka cilësuar si një bish seksi në shtrat. A është e vërtet kjo gjë, apo jo, Noizi është këngëtar një reper, një unë në Shqipëri? Provokimet e këti loj, provokimet e ulta, unë vetëm i përgjigje me, u kunder përgjigje me humor. Po, është e vërtet që... Si që bëra në rjetet sociale, në rjetin tim social, në Instagram dhe në Twitter, e kështu më radhë, ata që e kuptuan. O të na? Personin në fjallë më... Më falë, të më të mbarojme që se më pyte edhe unë jam e sigur që shumica e gazetarve janë shumë kurios në këtë qështje, sepse pa fund më kanë marë këtë javë. Kërkoj falje që nuk jam në dispozicionin e tyre që gjithmon t'i demantoj këto lajme, sepse po që se filloj gjithmon t'a demantoj gjdo lajme, do t'ishte... Demantoj të më thëmë për një shtroj. Pikërisht. Personin në fjallë më ka kërkuar falje dhe ka ofruar të gjitha mundësit e ti që ta demantoj, mundësit e ti që mund t'a demantoj këtë lajmë, që nuk është lajmë zyrtar nga vetë aji,
A, kanë zirë të tjerët? Dhe... është e vërtet që në fakt... Përderi sa meshkujt e sodit e kanë gjetur... Të kujt? Meshkujt në ditë të sodit. A, në ditë të sotme. E kanë gjetur mënyrën në ditën e sotme, më falë Arjan, se... Je, për tash... Tanë jemi të Kosovarë që apak. Dakor. Përderi sa meshkujt e sodit e kanë gjetur formullën e duhur që të arrinë deri të titulli gentleman, mendoj që meshkujt tonë akoma mbeten në frustracionet të tila, si personin e fjallë. Kjo është e vërtet, zemë. Unë jam shumë dakord me ty. Jaku është nojzi me turën në këtë foto. Që është kjo pistolet që ka vënde koka, apo është performant? Është një performant. E ka gjithë ledjo. Ndështë ta reflektohet. E pra, nojzi se unë nga trojmë me këta reper të tjerë, nojzi është kjo me busë të trasha, pa. Se jam bë shumë. Êshtë me busë të trasha, po. Se le zërë shumë. Tuna, se e mirë që është për aftika. Ej, o Tuna, me qëra fjala, thonë se jeni zënë sërish për flokësh me Dafina Zeqirin. Absolutisht. S'ke pas shërë me Dafinën? Absolutisht, jo vetëm me Dafinën, po me asë një kolege të stradës time, nuk besoj që të showbizit, më falni, nuk besoj që kisha ardhë një pozitë që të zihem për flokë. Pra jo? Për qëfar do lojë arsye, nuk do të kisha bëtë. Të kështu që është një përgënjështime dhe është një, ndoshta një shpifje ku gazetarët vetë mundohen të krijojnë atë energji negative dhe atë atmosferë të keqe mes neve. Dakor, që është kjo historia me këtë Vali Corleone? Që më ka thënë mua këtu në edicion, a i përmondi shumë goca të famshme, nuk kurse ishe vetëm tia. Po, për të cilat i kam kolege dhe më vjen shumë keqë. Me gjitha të showbizi nuk ka regular janë. A njef të Prince Vali Corleone ka gjitha? Absolutisht, nuk e njof. O qa, i ka trill të gjitha, i ka trilluar? Showbizi nuk ka regula dhe unë mendoj që pikërish për këta arsye mediat, japin liri bile edhe njerëzve me aftësit të kufizuar asi personin në fjalë, që të dalin të shprehen, aqë më keqë të shprehen, të japin mendimin e tyre në një gjendje të nën substanca narkotike, në që fëse mund të them. Mediat këte e bënë, me gjitha të unë i respektoj gazetarët, sepse ata din të shfrydzon momentin e një artisti për të arritur shikushmëri apo lezushmëri në gazetat e tyre, dhe unë nuk mund të gjykoj për këtë. Për personë në fjallë nuk kam qëfar të them, pos... Mua mori i natë që e thate emisioni ime, mori i natë mua zemë? Jo, as pak, ndoshta i vetëmi para gjukimi imi do tishtë që mos t'i servohet publiku gjithë shka, sepse publiku është... Ndoshta një fjallë shumë e vështirë naiv dhe i absorbon, si që thash më erët, të gjitha informacionin që i servohen nga media. Jo, i selekcionon publiku. Dhe ti, unë kam shumë respekt për ty si gazetar, sepse ti e arritë qëllimin tëndë. Jo, mi zemër, se ishte qëllimin të fare. E rritë, besoj me ma të emision, gjë për cilën unë të përgëzoj shumë, me gjitha të personi me ndoj që ka nevoj për një ndim, për cilën unë ju ofroj të gjithë njerëzve, që ndoshta të apim një fondacion, që të mbledhim lek, mos të merem i më me të, po të dërgojmë në një shërim, sepse me dërtejt ka nevoj. Dakor. E, ashtë e vërtet që kënga që klipi i Sabopan Tuna, që të dhillohet i asaj, a është e vërtet që ju e keni kushtuar Dafinës, Dafina Zeqirit, që para disa kohësh ka qenë një nga mikesha tuaja më të mira? Nuk është e vërtet, jo. Jo. Jo kategorikisht. Jo kategorikisht. Sepse, dua të them edhe këtë, sepse fillimisht nuk kam raporte ka që të afërta me asë një kolege nga strada, me që se i eruaj atë raport profesional, që që nuk kam pas asë një raporta shumë të afërta me dhe këtë që të vi puna dhere aty që unë t'ja dedikoj një këngë, që që është e pavërtet. E, për të njohën më mirë Tunën, se kështë e vite pa da në një emision këshu me pyetje, se jam shumë gëzuar që meri sonte këtu pas 7 vjetësh, kështë e marrë shumë mali, unë ka përgatit një intervist, aje që e thjeshtë, sepse klipi që e di asaj, që sa po patë. Intervist e që e i jemi, apo i asaj? Go! E, Tuna, kujdes e mërë këtu s'ka vërtet komente. Ju dhe thoni vetëm, i jemi, ose i asaj. Një kujtim traumatik në fëmiri, është juaj, apo i asaj? Në qëse së është juaj, dhe thuash i asaj. I asaj është tjetra. Një kujtim traumatik i madhë, letë mbetet i asaj, jo imi. Jo të vim të thush i asaj. I asaj. I asaj. Që t'ja e më pak rritëm. Tuna, një kujtim i hidhur që ju ndjek ende dhe sot, i juaj, apo i asaj? I asaj. I asaj. Tuna, një raport i vështirë me nënën, është juaj apo i asaj? Bet, i asaj. I asaj. Tuna, një mëngjes rutine, një mëngjes rutin, i juaj apo i asaj? I imi. I imi. I jemi, thuet. I jemi.
Tuna, një mëngjes me një të panjohur në shtrat, juaj apo jasaj? Absolutisht jasaj. Dakord. Tuna, një partner autoritar, por i bukur, do doni të ishte juaj apo jasaj? Imi. Ah, dakord. Tuna, seksi jashtë martesës, është hobi juaj apo jasaj? I të gjithëve. A, ke meriton big up, DJ Shiri. Bring the action. When you have this in the club, you're gonna turn the shit up. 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 When we up in the club, all eyes on us. Bravo, e hoqi vetë sa mirë që është. Joni. A, sa bukur. Mos e thuaj më Tuna këtë. E kemi minus 6 metën? Po, e kemi, ledje, po. Tuna, mbrojtja me kontraceptiv, është një zakon juaj apo jasaj? I gjithë gjinisë femërore. Dhe mashkullore. Tuna, jo, i femërore, fillimisht. Po, Tuna, të gjuash të dashurin e shoqes, është veprimi juaj apo jasaj? Jasaj. Jasaj. Tuna, të mbushesh me njollat kuqe në trup sa herë që të nxefesh, është problemi juaj apo jasaj? Jasaj. Jasaj. Tuna, të pranosh publikisht se Nachut e Soni Malajt janë më talentuar se gocat e tua te X Factor. Një veprimi juaj apo jasaj? Jasaj. Jasaj, Sonit. Tuna, të paramendosh vrasjen e Pandilaço si e keni juri, plani juaj apo jasaj? Natyrisht i asaj, Pandin e kam shumë xhana, shumë mikje dhe kolegë shumë i mirë, të cilën e përshëndesim sonte. Tuna, të korruptosh Verën me çokoladë sa herë që vonohesh në prova, strategji e juaj apo e asaj? Vera nuk korruptohet as me fabrika çokoladave. Bravo, e saktë. Vera Grabocka është e madhe. Ledjo, ku je Ledjo? Ku je Ledjo, ja ku është? Ku je Ledjo? E, intervista e dytë të Tunës, quhet thjesht 24 orë Tiranëse të Tunës. Tuna, cili është vendi preferuar për kafën e mëngjesit në Tiranë? Lobi, restorani hotelit, lobi hotelit. Tuna, me kë e pini kafën e mëngjesit në Tiranë? Në fakt, e di që do t'ingloj shumë e mërzitshme, shumë boring, po nuk pi kafe, nuk pi cigare dhe jam shumë e mërzitshme, me gjithatë, jam shoqëri e mirë që fëse duhet t'i përshtatem dikujt, kështu që zakonisht që fëse jam në Tiranë, e bëj me dikën nga stafi që është. Ku ju zë dreka zakonisht në Tiranë, Tuna? Në televizionin Klan, ku na zë të gjithë dhe dreka. Ftoni apo ju ftonin më shpesh për dreka kur janë në Tiranë? Zakonisht më ftonin, sepse konsiderohem si mysafire këtu. Tuna, a bëni kurnace sa herë vini në Tiranë? Jo, as pak. Jo. Tuna, cila është gënjeshtra e bardhë që përdoni më shpesh në Tiranë? Kishte shumë trafik. Bravo, e saktë, dhe unë atë them. Sigurisht. Tuna, kujt ja rrëfeni sekretet tuaja kur jeni në Tiranë? Grimierës time, e cila u përkujdesa dhe sonte për mua, Uivara, e cila është grimierëja e televizionit Klan. Dakord. Tuna, a i gjeni gjithmonë veshin që kërkoni në Tiranë? Tirana ka një ofrëndë, me thënë, ka oferta shumë të mdhaja edhe... Pra po? Po, më falëse. Nuk jemi mësu në e kështu me po jo përgjigje. Tuna, se ke 70 parë të unë zemë, në e të kanë humbë reflekse. Po, edhe kjo mund tjetë, e ke shumë e drejtë. Tuna, si ju duket atmosfera që mbizotëron në Tirana, atmosfera politike? Në faktu nuk e ndjek as pak. Më falni, me shumë respekt për politikanët të cilët punojnë në këtë drejtim, me gjitha të unë jam shumë out politikës, kështu që nuk e di se çfarë pëndodhë për momentin. Fare. Do shta mund të më ndimoni sonë. Shumë e di që ka zgjedhjen datë 23 qershor. Këtë e di. E po dorish pak tani që është Ilirmeta, tu nuk do ikësh, sepse duhet ta dëgjosh pak. Okay. Se ku i diet? Si dëgjuese po. Si dëgjuese. Po mos më involvoni. Jo, nuk ti involvoj. Si dëgjuese ku i diet, mund të kesh një ofertë shumë të mirë nga një parti politike. Në fakt asnjëherë nuk kam dashur që të ngjyrosem partia kish si këngëtare. Jo, po s'ka lidhje. Me shumë respekt për gjithë ata të cilët kontribuojnë për këtë vend. Vetëm mos më ngucni natë. Nuk të ngucni. Tuna, çfarë muzikë dëgjon në makinë kur je në Tiranë? Si ditë e zakonshme që ka muzika R&B. R&B. Tuna, a je hapur për miqësi të reja në Tiranë? Pse jo, gjithmonë, jo vetëm në Tiranë, kudo që udhtoj, në udhtimet e mia për koncerte jashtë nëpër diasporë, Kosovë, Maqedoni. Jo, për Tiranë e kisha fjalën unë. Po, pse jo, gjithmonë. Tuna zemër, në çfarë mbyllur zakonisht në hotel kur je në Tiranë? Na duhet të dim oraret. Po mbani ndonjë plan, a? Ndonjë strategji, kjo është strategji e rrezikshme. A Tuna? Gjithmonë pas provave ku ti mund ta marrësh vesh për afërsisht kur përfundojnë provat këtu. Marr verën, thot Vera pa merak. Ta thot Vera. Tuna, cila është uniforma jote e gjumit në Tiranë? Jo vetëm në Tiranë, në Kosovë
edhe në për udhëtimet. Në Tiranë na duhet. Në pijama, gjithmonë në pijama. Pse duhet në Tiranë të jemi ndryshe? Okej, zhveshur. Bravo. Tuna, kush është njeriu i fundit të cilit i thoni gjumë të ëmbël në Tiranë? Asaj burrë që Elin pëlqeu shumë kjo pyetje. Recepcionisti i hotelit. Jo. Kjo është realiteti, Arjan, tani mund të them që është dikush, po realiteti është ky. Zakonisht kur vinë Tiranë gjithmonë udhëtimet e mia dhe prezenca ime këtu është e lidhur profesionalisht, kështu që mbaroj punën time gjatë ditës ose mbrëmja dhe kthehem në hotel natën e mirë, them recepcionistit të hotelit kudo që jam. Zemër. E, ishte Tuna. Ledi o Tuna do rive pak me ne për që vinë tim, se më kështë marë mali, do të gjë pak e Ilir Metën, dhe pse nuk duhet anë gucim për politikë, sepse nuk e ka idejën dhe mire ka. Ky është moment i Ledi o që para se të ikim dhe të bëjmë pak biset me Ilir Metën për qefin tonë, të bëjmë një gjiro nga Tegu i herë. Tegu. Tek gjuhet, po tek. Vazhdon festivali i mafi ullijeve, i të shmimeve të ullur anë tek. Dhe në 70% ullijen të gjitha dyqanet e Tegut, nami. Aftershock London gjuhet një dyqan, që prezenton me ofertën më të re dhe në 70% ullje. Gjithashtu për çdo blerje mbi 10.000 lek, ju mund të përfitoni aksesorët me 70% ullje plus kartën e klientit. Një tjetër dyqan tek i papar, quhet Lauma Lingerie, e cila ndodhet në katin e dytë, koleksion i ri ka mbritur, modele sensuale dhe me çmime speciale, ja ku i keni. Mango, Ledio, kalojmë te Mango në tek. Gjithashtu kanë dyqan koleksion i ri plot ngjyra dhe elegancë. Modelet më trendy sezonit prezantuara këtë herë nga Miranda Care. Dhe kalojmë pasaj të gigantik puzve Geox, që kanë mbritur në tek, ofron ullje dhe në 50% të gjithë artikujt, këpuc e veshje për fëmi, femra, meshkuj. Geox, këpuc që marrin frymë, thonë të Geoxi. Tek, ej, tegu i papartë, të gjitha rrugët shojnë tek. Dhe me qëra fjale, dio, para se të kalojmë dhe të bëjmë një biset për qefin tonë e kësham ramalli me Ilir Metën, Tuna do rive pak në studio, këj është moment i ikim pak, Ledio, te Euro Maxi! Po, te Euro, ja i sekundë, te Euro Maxi, po! Euro Maxi, për gjithë ju që përna shqitin këto momente, është koha për Euro Max, Sofi, të rikëthet publiku në studio, mbarova bisetën me Tunën! Euro Maxi është koha për të shkua në Euro Max tani. Është rikëthyë prapë Mosaroni, sa erë futeni në dyqanet e Euromax, merni katalogun të dera dhe do shikoni që ofertat janë papara. Ofertat papara ka çdo gjë që ju duhet përgatime tua në Euromax, duke filluar nga më tradicionale dhe deri të produktet më të veçanta apo frutat egzotike. Unë e mora për shumë katalogun, jaku është, ka marrë dhe me vete sonte, jaku e keni katalogun. Një katalog që gjeta ofertat të papara 20% të ullje, po. Të papara ofertat e Euromaxit, sot u shpërndan dhe dhuratat e Neo Glory me Gur Zvarovski. Për puthjen më të bukur të votuar në Facebook, në hipermarketin, në QTU, por gjëra akoma më të bukura do ndodhin atje në vazhdim, janë të papara këta të Euromaxit, keni katalogun në shpinë tuaj, ju vjen gjithandej. Ja dhe ku mbriti publiku, për gjitha taj që nuk e kuptuan se erdhën pak me vones, Ilir, unë duha të kujtoj që në fakt doja që me Tunën të isha vetën pjesën e partë të emisionin, kështë e marrë malli, kështë 7 vjetë për e partë, dhe i kërkova publiku që ishte këtu, i thashtë, a mund dilni pak, i këpini një cigarë dhe i kafi, i thashtë e kafi, dhe pasaj këtheoni, sigurisht së mund të mos vinin më, me që është dhe Ilir Meta këtu, kryetari LSI-s, ish kryeministri i Shqipërisë, zonja zotri. Do flasim pak sonte me Ilirin për aktualitetin më të freskët politikë të javës, por sigurisht para se të vemi atje, bë unë hyra sot Facebook, Twitter, dhe qarë pam, bë jasë e shpam, e atë për shumull Ledio, dhe që thoshtë e për shumull e drama në Twitter, ej, që ka thëm e drama në Twitter, sot Ledio, dhe shofim pak, për të vazhdu të Ilir Meta në pas, për të shofim një ramën. Ja ku është, që a thot Ledio, ledzë e pak, se kemi largë në këtu. Atër është, ndjes atyre që u shqetsuan nga një lajmi deformuar për shëndetin tim që mori dhen, nuk është asgjë serioze, pas takimit në Burrell, jam në zyrë në PS. E, dhe anë atë duhet, bës ishe në zyrë PS e drama, dhe. Këthe u Ledio, Elir, qështë e kjo histori tani ti flet me ramën, në i famnyre, i gani urur kodra që keni pas dikur, ishte serioze, apo ishte thjesht një marje mëndë që e letë? Dishka e letë, unë thjesht që kam dërguar një mesaj, që kam uruar të shkuara, edhe besoj se diçka e letë. Tensioni 9-4, më thamë?
nuk marr vesh nga këto çështje, them drejtën. Jo nga që ke Petrit Vasinin, them që është mjek e kështu thash më thoshta. Besoj se ka kaluar. Ka kaluar. Jo, rënë shkuara. Ka pas shpesh rama këto probleme me shëndetin apo janë tani të kohëve të fundit? Nuk kam ndonjë informacion. Dakor. Dhe pastaj nga rama kaluam zonja Zotrit te Berisha në Facebook, i cili ka rënë dashuri me Facebookun Berisha. Edhe ja Ledio Sergjetin në Facebook ja shikoni. Me Berisha është si tuna në fakt, vdes për Facebookun për dhe si Rama po. Sigur, ja ku Berisha me Lirin për këtë Shën Valentin, Shën Valentin ja ku janë në një lokal, thuhet në gjë Ledio, jo nuk thuhet. Ka ndonjë tjetër nga doktori? Ka vënë një zemër, do ka vënë zemra doktori me Lirin duke pirë kafet e Tegum duke të dhien po. Te blu barin në Teg po. Do të jenë te blu barin në Teg. A Ledio ka ndonjë foto tjetër të doktorit? Jo, nuk kemi tjetër. Po, dhe pastaj kalova te Ilir Meta, i thashë vetë po ky Meta, si ka mundsi? Berisha dhe Rama janë bërë adiktit, janë bërë të varur nga rritet sociale, po i Lir Meta, dhe shtë gjenim atje, ja ku është Big Up me Monikën, ej, po për papa. Ja i sekund, na i komentoj që giliri këto foto, ole, dio mos, i ka i shpejt, këtheu dhe njërët e ke para, këtheu. Këtheu njërët e foto e para, ne i komentoj që giliri këto foto, ku janë, se si jene i gjetën tani, i Lir ku jeni këtu e Monikën? Tani, duhet të falenderoj mikun time dhe tuajnë Ralf Gjoni. A, Ralfi jau ka për fotot? Sepse këtu kemi qenë në Bled Slovenis, ku unë kam qenë për të marrë një çmim, vjetë në Mars. Edhe Ralfi në bërë disa fotot e i kalaj vjetër që është... Ralfi është tani është shenësia, Ralfi e bërë? Po, sekretar ndërkomtar. Edhe i dhe pa lejën time, po kështë bërë shumë mirë dhe prandaj duhet të nëzisim njerëzit të keni iniciativë. Bravo. E kishte postuar dhe... Mendoj që ishte urimi më i mirë dhe për mua për Shën Valentinin. E, Monika. Monika është bërë shumë e bukur, besoj ta kanë thënë apo. Monika gjithmonë e tillë ka qenë. Ja, po kot e fundi siç ka rënë një nurë, ka vënë. Gjithnjë më e bukur bëhet. Ja vetë me Monikën, po këtu ku je Ilir? Këtu jemi dje bashkë me të rinë të bëm një festë për Shën Valentinin. Ishte për Shën Valentinin këtu. Po, po, po. Ecim Ledio. Ecim. Po këtu edhe këtu, është njëta foto ka bërë. Jeni diku te galeri arte mos ka bërë. Po kemi ngjit disa zëmra me zjarë lartë në... Po kjo më, po kjo, manua po kjo më. Së të një? Ha? Bora. Jo, di që kësharë me insistim të madhë tu. Bora. Êshtë era, era. Era, era, se nga tërë me borën, më nga tërë me borën, se janë një sojtë dyja. Së të bëjmë se imbetet hatri dhe... Imbetet hatri, më fanë, era, era. Se të ka gjanë. A të thash le dio që është era, se më the bora, se nga tërë dhe ti emrat. Êshtë era, kjo e vogla e metës. Êshtë era. Era që merdi në emision, që ta le të lutem. Po, ka ditlindje në nesër, shumë e lumtur. Po, zdo të flasim sot, se ka nesër ditlindje. Po, dakord, dakord, në regull, në regull. Zdo të urojmë, nuk lejo. Dakord. Ja, ku është era, Monika dhe Ilir, për qefën e tyre. Ja dhe këtu, Ilir Meta, do tjetë me erën në... Kemi vajtu për të marë vlerësimet për semestrin që sa po mbyll, edhe ka qenë mjaftë në zënë se shkëllqyër. Te cila shkollë është, Ilir? Tek Turgut Ozali. Turgutate dhe shkolla, po, dakord. Vazhdojmë, Ledion, që foto kemi tjera nga Ilirit? Ka që ishin, okej, Big Up, ishin foto të Ilirit në Facebook. Dhe që mos mbasim kozën e zotrin, aktualiteti politik ende nuk është atje ku duhet të jetë, ende nuk është ndezur të mamë. Ilir Meta, ju keni qënë... Pondizët? Na ila në gryk, Ledion, se duhet vinë ato. Ledio, atëre, ky është momenti, vinë ato dhe rikëthemi në studio, zënja zotrinj, në këtë orë që ju përna shifni është ora 22:24 minuta, jemi live, kjo emision ritrasëtohet për gjithë ju që e keni humë për pjesën e parë, me tunën dhe pak me metën, për mund të kapë një nesë në orë 11 paradite për qefin tuaj në klan, ose pas nesë në orën 15 në klan Kosova. Po, ndërkone do këthejemi i rëmendës, do flasim pak për që është ky film me ngjyra nacionaliste që ka filluar të të peshoj fort në fushatën politike shqiptare, pse Ilir Meta ka heshtur 6 muajt e fundit, në kohë pas një konvente që ka bërë në Tiranë, ku mblodhi gjithë dynjan nga Shqiptaria, nuk po fletë më për këtë histori, që ka ndodhur valë, pse Berisha me njerë është involvuar të nacionalizmi, a na dëmton në kjo mardhërjet me Shëbana, apo është jeshtë një gjë elektorale, dhe kuptojmë pas pak, flasim për debatin e mandateve me Metën, shpet në tërgoj që kjo histori, që fshiet pas, pse PS-ja e hodhë një gjukatë kështetuse, në fakt, kuj do t'i bjerë PS-ja me këtë historinë gjukatë kështetuse? Këtë do të dëmtoj, do e marrë vesh pas pak me Ilir Metën, dhe sigurisht gjyqi 21 janari, t'i kujtohet, ej, para pak osh, sa ka? 2 vjetë Ilir, apo jo? Po, normalisht. 2 vjetë, në 21 janar, u vranë 4 vetë bulevard, pas i proteste të dhunshme që u bën nga opozita, me në krye Edi Ramën, gjithka fillojnë fakt pas një video që i nëzorën Ilirit ata topit, sot Ilir Metën është i pafajshëm, madje ka dalë fitin parë 5-0 nga gjukata, nërkos duhet arruar që protestu bëmë me njerë pas saj video. Jemi gjithë kuriozë të dimë që cilë është qëndrimi lësis pas mendimit të shkallës parë, pra të gjukatës së refit,
ku një vendim që në faktin zorit pafajshëm gardistët dhe ndërkohë gjykata ka akuzuar prokurorin që nuk ka mbledhur provat mjaftueshme për organizatorët. Pas pak me Ilir Metën, mos u largoni dhe me Tunën, po do rri dhe pak me ne.